Megjithëse ka rinisur funksionimin e tij, drejtuesit e mjeteve të transportit publik ndër qytetas në Dibër deklarojnë se janë drejt falimentit. Numri i vogël i pasagjerëve që duhet të kenë autobuzët e tyre bën që sipas drejtuesve të mjeteve të mos mbulohen as shpenzimet e naftës. Drejtuesit e automjeteve të këtij transporti publik thanë për mat televizion se janë drejt falimentit dhe se po detyrohen të mbyllin aktivitetin e tyre nëse shteti nuk ndërhyn. Ata kërkojnë kompensim të naftës apo edhe marrjen e pagave të luftës, ku shumë prej tyre ende nuk i kanë marrë. Të udhëtosh nga Peshkopia drejt Tiranës apo Durrësit me një apo tre pasagjerë, sipas drejtuesve të mjeteve të këtij transporti, është e pamundur të mbulosh shpenzimet e sa përfitim nuk bëhet fjalë. Bosh, na jemi Tiranës, na dënisim, edhe bosh. Del, ç't bëj? Jo, mos moshmi, sa moshmi s'ka njerëz, s'ka, kanë frikë gjithë. S'ka lëvizje. Lëvizim bosh, nalt poshtë, s'ka lëvizje. S'na del kosë, unë i fusë 100.000 lek naftë, shke vi më 8 vetë gjithsej, nuk del kur që dhe vesh kotë jemi në punë, hezim kotë. Kanë frikë njerëzit. Jo, bileta është ajo që ka qenë. Një pasagjer për Tiranë. Furnizëm karburant, të marim na. Qa ma kesë ka ku qëkoje. Qa kosë të më ve naftë të mbune? Vedëm një pasagjer për Tiranë. Shkëm. Qa kërkëm na ule naftën? Na kompensoj e vendet që ka thonë shtetë, e në? Kosë është katastrofë në këto ditë, jetë dale kosë. Se vim me 2-3 vetë për Tiranë dhe duhen 90.000 lekë, 100.000 lekë naftë makinat. Ti e ditë rrët njësësh në orarin për kasë që ke, shu që nuk ke ka shkonë. E ka gjithë Europa, kompensimin naftës, vetëm Shqipëria nuk e ka. Pagat 4 mujë me 400.000 lekë. Ka shku 1 milion lekë kanë marru letrat, ato 4 mujë. Kush i pagun ato? Po një pak, 400.000 lekë që bënë. Atë bësh letrat atë hash bukë. Unë nuk e di si e mendojnë këto qeveritarë këtë punë. Pas e dojmë bëjmë protest shoferet, bëjmë protest për drejta tonë, i për drejta të partive. Se s'na interesojnë partit fare. Jo, edhe me një shofer si a Leverdis me ikë për Tiranë, e kupto, së nxjerim lekët e kafës. Po duhet më unisë, si kemi njërë, si s'kemi, me humbje, qatë me bëhë. Drejtuesit e mjeteve të transportit publik ndër qytetas paralajmërojnë bojkot të shërbimit dhe rinisjen e protestave nëse shteti nuk ndërhyn për të rimbursuar shpenzimet apo për të rritur numrin e pasagjerëve të lejueshëm për të udhëtuar në të njëjtin automjet. Çfarë bëjmë ne tash? Jemi detyruar dalim protest. S'kemi ç'ka me bëj asgjë. Protesti bëhet patjetër, se nuk diskutohet, se kshu nuk vim me 2 veta të vish prej Tiranës, të fuzosh 90.000 lekë naftë nuk shkon ai pun. Qëse shifet e mundshave protesti bëhet, s'ka rrugë tjetër. Do vendosim që të vazhdojmë bën protesta, mi mbyll këtë me bllokuar rrugën, ç'ka me bëj. Kështu nuk vazhdohet më.